Manjola, atëherë siç e thashë, banori Mateo është votuar nga publiku si i preferuar deri tani dhe ka fituar një rol ndikues, pra te nominimet duke zgjedhur banorët me imunitet. Çfarë e bën Manjola Mateon kaq të pëlqyer nga publiku dhe a është zgjedhja e tij tashmë për imunitet strategjik apo emocional? Unë mendoj se deri tani e meritonte edhe një zgjedhje që të zgjidhet Mateo, pavarësisht se ishte pak zgjedhje e vonuar, sepse ka treguar që është një djalë me karakter, madje shumicën e rasteve aty brenda ai ka treguar që është dhe një djalë pozitiv, duke bërë krahasimin me banorët e tjera, ka treguar që është edhe një djalë i qëndrueshëm, atë që e thot asaj fjale, domethënë i qëndron, deri sa ai mendon t'i qëndroje, por qëndrimi i tij më pëlqen sepse i zgjat, sepse shumë banorë të tjerë i qëndrojnë, e thojnë një fjalë, por qëndrimi i tyre është shumë i vakët. Madje është edhe madje mund të ndrojnë edhe në momente, ndërsa ai është një djalë i qëndrueshëm, është një djalë me karakter pozitiv, është një djalë i cili dhe më shumë që e ka shtyrë që deri më tani të jetë i pëlqyer është edhe dashuria dhe respekti dhe përkujdesja që ka treguar për vetë Brikenen, dhe kjo është një pikë që atë e bën të jetë në favor tani që është i favorizuar si banor i zgjedhur, dhe sjellja e tij po, por ka pasur edhe debate të tjera, mos themi se i ka vetëm të gjitha anët pozitive, ka pas dhe debate të tjera, ka pas dhe konflikte të tjera, të cilët e kanë rrjedhur si pasoj, si shkak, pasoj e fjalëve disi, jo dhe shumë keq të përdore, po disi të keq përdore, mund ta themi. Dhe kjo është ajo që e ka favorizuar Mateon që sot të jetë i zgjedhur si banor. Manjola, si ndryshon e gjithë dinamika brenda shtëpisë kur banori më i preferuar merr edhe pushtetin te nominimet? Do të ndryshoje disi tek banorët, sepse ndoshta edhe nuk e kanë pritur banorët e tjerë që të jetë i favorizuar Mateo, sepse kanë menduar që Mateo gjithmonë fshihet pas dashurisë së Brikenes, pas përkujdesjes së saj, madje ata mendojnë që ai nuk ka një lojën të tij përveç se me Brikenen, dhe me të vërtetë ata nuk është se u ndjen mirë kur u zgjodh Mateo, ata secili dëshironin që të zgjidhshin për veten e vet, për veten e tyre, dhe duke e menduar se vet Mateo nuk është se e mendojnë një lojtar të fortë, por ata e mendojnë si një lojtar, domethënë pa lojë, pa strategji, vetëm mbas së faktit të Brikenes. Dhe kjo është ata që i ka mërzitur më shumë, dhe madje ai ishte që ndër banorët që domethënë arriti që ishte më i pakënaqur për Mateon ishte edhe vetë Rogerti, sepse priste Rogerti që të zgjidhte veten e tij, po ta dëgjojmë Rogertin, ai do ta votonte vetë veten e tij. Po pavarësisht se nuk e lën ato, domethënë bisedime të kota, fjalore të kota e tjerë e tjerë që janë të pahishme, të pa konceptueshme dhe të pa perceptueshme për vetë njeriun. Por e meriton, unë them me plot gojën që e meriton Mateo ndër aty banorët që janë, jo ndër të gjithë, sepse ka dhe banorë të tjerë që janë të vetëpërmbajtur, por dhe Mateo është një ndër ata banorë që është i vetëpërmbajtur dhe e meriton të është aty ku është, pavarësisht se banorëve të tjerë nuk është se ju vjen mirë. Ata tani fillojnë lufta mes njëri tjetrit se kush do zgjidhet, kush do dalë i preferuar, sepse edhe ditët po vinë duke u zvogëluar, duke u afruar. Edhe secili ajo është normale se aty kanë hyrë secili për të përfaqësuar dhe për të fituar vetvetja atyre, jo të shikojnë dikan tjetër në krah fitoret. E qartë. Si e ke parë deri më tani marrëdhënien mes Mateos edhe Brikenës, Manjola? Mateo në shoh të qëndrueshëm edhe e shoh një djalë i cili ka me të vërtetë ndjenja për Brikenën, këtë e ka treguar me sjelljet e tij, me komunikimin e tij. Pavarësisht se Brikena te Brikena nuk kam shumë besim, unë mendoj se Brikena thjesht e po e zgjat këtë, tani madje u bë sikur diçka e afrueshme me të, që unë mendoj se nuk ka vetëm afrimitet ndaj Brikenës për ndjenja ose për pëlqim ndaj Mateos, nuk ka. Unë mendoj se Brikena ka një lidhje jashtë. Dhe e them me plot gojën sepse një njeri i atillë kur shpreh kaq pëlqim, kur shpreh kaq përkujdesje, kur shpreh kaq vëzhgim, sepse ai tërë kohën e vëzhgon me sy dhe e përndjek me sy, jo në mënyrën e përndjekjes, por për pëlqimin dhe për karakteristikat pozitive që kanë ndaj Brikenës, janë dy persona të kundërta që janë mes njëri tjetrit. Dhe unë mendoj se këta dy persona nuk mund të shkojnë me njëri tjetrin, sepse njëri ka pëlqim, njëri ka dhe ndjenja, jo vetëm pëlqim, dhe tjetri nuk ka, nuk ndjen asnjë gjë, as pëlqim, as respekt ndoshta, sepse Brikena është një vajzë, e them, është një vajzë e shtirur. Në thojza e them, por është një vajzë e shtirur që din të shtiret mirë dhe din të lozi deri aty ku asaj i levërtis për të mbajtur një komunikim, sepse vetëm komunikim ata kanë, nuk kanë asnjë gjë tjetër. Derisa asaj t'i levërdisje do ta mbaje Mateon, por nuk mendoj se do të vazhdoje jashtë kjo marrëdhënie, sepse as aty nuk është marrëdhënie, por kjo është për shkak të Brikenes, jo të Mateos. Manjola, ndërkaq prishjen e marrëdhënies mes Mirit dhe Selin, si e ke parë? Ishte një marrëdhënie, e kisha menduar që do të vinte kjo ditë që do të prisheshin pas gjithë informacioneve që i erdhën Selinit nga jashtë, i erdhi kunata, pastaj letra babait, pastaj dhe vllai vet që ja dha një paralajmërim, më mirë është të luash vetëm, dhe kjo ishte e dukshme, por unë them që Selin deri më tani i ka levërdisur që të qëndroje me Mirin, janë dy banorë dhe kanë qenë dy banorë që e kanë përdorur njëri tjetrin dhe e kanë edhe këta vetë me vetveten e tyre e kanë ditur që nuk do të zgjasje deri në fund kjo lloj marrëdhënie, sepse Miri u atashua me Selinën. Mund të themi sepse atashimi i tij ishte një krijimi i ndjenjave, ndërsa Selina, edhe Selina deri diku, po Selina më nuk e jepte, nuk e paraqitke vetveten e saj për ndjenjat ose për krijimin e ndjenjave të qëndrosh me një njeri, madje të flesh dhe me një njeri të ndash krevatin, normal që aty do të lindin ndjenjat, pavarësisht munden mos të jetë ndjenjat e pëlqimit, munden mos me qenë ndjenjat e dashurisë, po mund të jenë ndjenjat e momentit të cilat e rrëmbejnë njeriu dhe për një çast atëherë aty bëhet ajo të cilët nuk dëshirojnë që edhe vetë ata të gjenden në atë pozitë që janë gjendur. Dhe i erdhi një gimbo Selinës, e gjeti ta favorizoje vetveten e saj, ta ndoshta më shumë them e përdor dhe gimbot, sepse është një vajzë që është e paqëndrueshme, ajo më shumë kishte qëndrueshmëri dhe i pëlqente qëndrueshmëria me marrëdhënien me Mirin se sa me gimbon. Dhe aty, do më thënë, vetëm nga paralajmërime që ka marrë ajo, se ajo nuk do t'ishte larguar deri në fund nga Miri, deri sa të kishte përfunduar ky Big Brother, ato dy do kishin një marrëdhënie stabile, por bëri mirë që u largua, sepse Miri krijoi ndjenja për të dhe nuk është e hishme që një që ka një grua jashtë, që ka një fëmijë jashtë, të krijoje për një vajzë që është 23 vjeçe, një diferencë e madhe moshe, që edhe mosha luan një rol të rëndësishëm në krijimin e një marrëdhënie, bëri shumë mirë Selin që ju kundërpërgjigj mesazheve që i mori nga të afërmit e saj. Mendon se në të shumtën e rasteve mbas ardhjes së Gimbos ka qenë ai Manjola që ka ndikuar në të gjithë dinamikën e marrëdhënies mes Mirit dhe Selin, sigurisht edhe me lojën e tij brenda shtëpisë, por dhe me komentet e tij. Unë mendoj se Gimbo gjeti shkak edhe u fut aty në mes dhe ai mendoj, edhe ai me veten e vet unë them e ka menduar dhe para se të vinte, pavarësisht se nuk e pranon, e ka menduar që unë këtë marrëdhënie jam aq i aftë sa ta prishi sepse kanë diferencë moshe. Edhe pikërisht është ajo mosha vetë që ka prishur këtë marrëdhënie. Dhe bëri shumë mirë Gimbo që ndërhyri në mes, më mirë është të shikojmë një rini të cilët krijojnë pëlqime ose flasin në mënyrën e pëlqimit ose flasin në mënyrën e një gjuhë komunikimi më të afrueshme se sa një mik mikesh, se sa të shikojmë një vajzë të re dhe një njeri që ka një moshë shumë të thyer. Edhe Gimbo e favorizoi ky fakt, e favorizoi mosha e Mirit dhe Selin e gjeti shkakun dhe mënyrën për t'u larguar ndaj Mirit dhe për t'i thënë Mirit se deri këtu ishe ti, pavarësisht se ajo nuk e dëshiron asnjëherë, e thash dhe më parë, nuk e dëshiron të largimin nga Miri. Por nga paralajmërimet që mori u detyrua që të kthehet te Gimbo, se unë mendoj se Selin nuk ka pëlqim për Gimbon. Por Gimbo, edhe Gimbo më duket të pak i dyshimtë, unë mendoj se edhe ai po sillet shumë mirë me Selin, por nuk mendoj se ka ndjenjat e pëlqimit ose kur të dalin jashtë mund ta vazhdojnë këtë lloj marrëdhënie ose mund të kenë, mund ta vazhdojnë deri diku, por asnjëherë nuk mendoj se mund ta vazhdojnë një marrëdhënie të tej zgjatur për të krijuar diçka më shumë se sa mund të kenë një takim dy ose munden edhe mos mu taku fare hiq. E qartë, por Manjola nga ana tjetër, si duhet parë edhe deklarata e Gimbos, pra ku ka pretenduar se Miri ka ndjenja për Selin dhe se është xheloz pavarësisht se është i martuar? E ka thënë të vërtetën Gimbo. Atë e kam thënë, do më thënë edhe unë, e kam stër thënë dhe bin dakord me deklaratën e Gimbos, sepse më të vërtet ai ka krijuar, kishte krijuar atashim për Selimin. Për Selin, edhe Selin deri diku po Selin ishte më e vetëpërmbajtur, edhe Gimbo kishte shumë të drejtë me deklaratën e tij, bi plotësisht dakord me deklaratën e tij, sepse është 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 një turp, sepse ai ka një grua, ka një martesë jashtë, ka një lidhje bashkëshortore jashtë, që që mos ta kishte atë lloj lidhja, mund të themi se janë ca të thëna që dashuria nuk njeh moshë. Edhe mosha, edhe mosha duhet në dashuri, pavarësisht se janë këto thënie që nuk më pëlqejnë fare, edhe mosha duhet sepse po nuk e pat moshën, afrimitetin ato kanë stile të ndryshme të mënyrës të qëndrimit, të komunikimit, të, janë gjëra që i dallojnë, mosha i bën këto që i dallon këto gjëra në në, në një marrëdhënie. Edhe Selin një vajzë e re e cila fluturon me moshën e saj, ndërsa Miri një një moshë i cili vjen vetëm duke u vakur me qëndrimin, me komunikimin, me me mënyrat e mënyrën e jetesës dhe është një marrëdhënie e cila domosdo domosdoshmërisht nuk do të kishte funksionuar edhe mos të kishte lidhje bashkëshortore Miri jashtë. Jo mo ai që bëri një gabim totalisht, por tani femrat janë ato të cilat janë më të qëndrueshme, që unë them bravo për bashkëshortën e Mirit, e cila ka arritur, e ka ndjekur nëpër media dhe ka arritur dhe asnjëherë nuk e ka thënë asnjë fjalë që nuk duhet thënë për Mirin, por gjithmonë e ka mbështetur edhe duke duke e përkrahur në mënyrën më pozitive të mundshme. Mendon Manjola se publiku tashmë e sheh Selinën si një figurë të përdorur për lojë strategjike apo si një person ndoshta reale dhe me emocione reale brenda asaj shtëpie? Fillimisht unë mendoj se publiku e shikon në atë lloj mënyrën që është përdorur për strategji, për lojëra, për qëndrim, por unë mendoj që edhe vetë Selin e shikon dhe e kupton vetveten që është vetë e përdorur për të qëndruar një ditë më shumë, një ditë më pak aty në atë format dhe nuk është se e ka shumë problem sepse është një vajzë e hidhur, e hidhur domethënë edhe në veprime, po e hidhur edhe në mendime, e cila nuk është se e vret shumë mendjen apo shqetësohet shumë për mendimet e të tjerëve, për mendimet, për opinionet e, e njerëzve aty brenda dhe për opinionet jashtë të cilët e shikojnë si vajzë dhe ajo domethënë është një vajzë që më shumë e shikon dhe mendon për vetveten e vet se sa i intereson fjalët e të tjerëve. Dhe prandaj ajo është në atë pikë ku është, se njeriu është e re, është gocë e re, po nuk është gocë e cila nuk arrin të konceptojë, nuk arrin të të kuptojë, nuk arrin të logjikojë, ajo madje ka një logjikë dhe një të folur, një komunikim shumë të qartë dhe shumë të pastër, e cila arrin ta kuptojë vetveten e saj shumë mirë se çfarë ka bërë dhe për çfarë i ka bërë. Normal që i ka bërë të gjitha për një strategji. Por strategjia ndonjëherë të kthehet në një pëlqim, të kthehet në një ndjenjë që nuk është e hijshme. Dhe këtë ka bërë Selin. Marrëdhënien e saj me kunatën e saj Manjola, si e sheh deri më tani? Më stabile faktikisht më ka pëlqyer Selin te kjo marrëdhënie, sepse Selin ka arritur të stabilizojë, madje ta mirëkuptojë, madje dhe ta respektojë kunatën e saj, ndërsa kunata e saj Të gjithë mendojnë se ajo i ban gjërat me qëllim ose i bën gjërat të cilat don ose dëshiron t'i bëjë, po unë mendoj se ajo është, e kam thënë, është një vajzë naive. Është një vajzë naive e cila i bën gjërat pa i mirë menduar, i thotë gjërat pa i mirë menduar, i thotë gjërat të cilat nuk e nuk e mendon se ku deri ku do të arrijë fjala asaj e cila e thotë, sepse nuk më ka pëlqyer që i kundërvihet të gjithmonë ju ka kundërvënë me fjalë me fjalë etike, me fjalë të paqarta për Selinen, se ajo i kishte shumë të qarta në mendimet e veta, që madje e kanë vendosur shpesh herë edhe e kanë rënduar Selinen fjalët e saj, por Selina këtu, këtu më pëlqen Selina që ka një qëndrim dhe ka një stabilitet që shumë mirë ka thënë që në fillim unë nuk e përdor një njeri të familjes nuk mund të përdori për strategji, por e detyroi kunata e saj dhe përsëri nuk ka përdorur strategji, ka majt distancë me të dhe kjo më pëlqen te Selin. Kristin brenda asaj shtëpie si e sheh tani Manjola? Kristi deri deri më pak ditë ishte domethënë një lojtar, kishte një logjikë shumë të pastër, por unë mendoj se dhe vetë formati është i cili i çon njerëzit në një agresivitet dhe Kristi tani sikur ka arritur në atë pikën që s'mund ta durojë as vetveten e tij sepse është prekur nga agresiviteti shumë i madh i cili e ka pas deri më tani e ka pas të brendshme. Kur njeriu e ka agresivitetin e brendshme arrin ta mirë kontrollojë, ndërsa kur agresiviteti i tij del jashtë, del në pah, ai aty humb vetveten, humb gjykimin dhe komunikimin e vetvetes kundrejt. banorëve të cilët ndodhet aty dhe tani ai po i humb vlerat të cilat i ka krijuar deri më parë, tani ka ardhur duke i humbur, duke i, i shushuar ato lloj vlera njerëzore që i ka paraqitur, por nuk duhet ta marrim shumë parasysh kë humbjen e vlerave të tij, sepse është edhe vetë qëndrimi dhe vetë formati që të nxjerr nga vetvetja, unë mendoj se po të ishte jashtë përsëri them do të ishte një Kristi i cili do ishte me vlera, po ashtu siç e ka treguar shumë ditë shumë ditë qëndrimi aty në Big Brother. Mhm. E qartë. Ndërkaq Manjola kemi pasur një debat mes Rogertit dhe Selinit, i cili sigurisht që ka kaluar dhe kufirin e lojës, lojës pasi nga përplasjet personale janë përmendur ndërkaq edhe familjarët e personave pra në brenda shtëpisë së Big Brother. Mendon se tashmë kjo shtëpi po hyn në një fazë shumë më të ndjeshme kur loja prek familjen, a mbetet tashmë më spektakël apo kthehet ndoshta edhe në një plagë reale do ta quaja? Unë do të them çfarë mund të presim nga Rogerti. Rogerti mhm. nuk është hera e parë që vetëm po i kundërvihet Selinës, ai ju ka kundërvur deri më tani të gjithë banorëve, i ka prekur në familjar, i ka prekur në personalitet, i ka prekur dhe në gjëra personale, i ka ofenduar me fjalë shumë fyeshme, shumë të rënda, shumë të pahijshme, që vetëm Rogerti din t'i thotë t'i nxjerr nga goja atij ato fjalë, Por unë mendoj se edhe Selin ka ditë t'i kundërpërgjigjet Rogertit, sepse është një njeri i cili e meriton një kundërpërgjigje të atillë dhe edhe Selin është domethënë një vajzë që e, matet, jo se i thot fjalët ashtu pa i menduar dhe nuk është një vajzë e cila flet shumë, por nuk është se përdor fjalor të pahijshme, e ka fjalorin të pastër. Ndërsa Rogerti të gjithë po i gjun, po i fyn, po i shan, po i ofendon, madje madje po prek dhe në gjëra të cilat nuk duhet të prekim. Ai ka arritur t'i prek dhe t'i bëjë të gjitha këto gjëra, por vetë produksionit i duhet një njeri i atillë sepse janë ca personazhe aty të cilët nuk po dinë se çfarë të japin përtej gjërave negative që kanë arritur t'i japin deri më tani. Dhe prandaj po e mbajnë edhe aty Rogertin, sepse Rogerti e ka merituar që të dale që më kohë. Mm -hmm. Një njeri i atillë nuk bën që të është ka goxha moshë, i cili duhet të jetë më i matur, më i qëndrueshëm, të hidhet ashtu sikur të ishte një adoleshent. Ai hidhet dhe me veprime, hidhet dhe me fjalë njëkohësisht. Edhe adoleshentët unë mendoj nuk e kanë përdorimin e fjalorit të tij dhe hedhjen e veprimeve të që Rogerti bën, si ndaj Selinës, por dhe ndaj gjithë banorëve të tjerë. Mhm. Nuk jam dakord fare me të. Mhm. Mendon Manjola se të gjitha këto situata që krijohen brenda shtëpisë së Big Brother, ndoshta edhe ku përmenden familjarët jashtë, apo edhe debatet tjera që ka brenda asaj shtëpie, ndikojnë edhe në nominimet? Nominimet është normal që ndikojnë, prandaj bëhen dhe këto debate për të arritur një prime më shumë, për t'u përfolur, për t'u bërë edhe figurë më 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 e spikatur gjatë asaj mbrëmje, të cilat ata e presin me padurim, pavarësisht se për çfarë spikaten aty, ata spikaten për negativitet apo për pozitivitet, aty gjithmonë e kemi vëre se spikatja e këtyre personazheve është vetëm negative gjatë prime-it. Mm -hmm. Dhe gjithmonë përfolen dhe përfliten dhe përmenden ato negativiteti. Asnjëherë nuk u përmend, asnjë prime nuk u përmend një njeri ose një banor aty që është për vlera, për për kulturën e tij, për maturinë e tij, për qëndrimin e tij që të që të përmendet, që të ripërmendet ose që t'i japin që të ketë motivacion më të madh, asnjëherë. Gjithmonë negativiteti aty po përmendet dhe po përfolet. Mm. Dhe normal që është ndikim shumë i madh. Kë sheh Manjola deri më tani si banorin më të fortë të asaj shtëpie, pra deri në këtë pikë të lojës flas. Deri në këtë pikë pavarësisht se nuk bin dakord, mm -hmm. Unë dëshira ime është ta për Sternaldon, por mm -hmm. e shikoj Mirin, Sternaldon edhe edhe Rogertin, njëkohësisht Brikenën edhe Selin. Mm -hmm. Po hyrjet e reja që uh, ndodhën gjatë këtij prime që ishte? Janë hyrje të cilat janë të vakta, mund t'i quaj të vakta sepse erdhën të vakta, mhm. erdhën në mes pothuajse më shumë se mesi sa mesi i programit. Edhe tani ato çfarë kanë të japin, nuk kanë të japin asnjë gjë, vetëm po të gjuhen si Rogerti, atëherë mund të bën, mund të vetë faktorizohen ose t'i faktorizojnë të tjerët. Mm -hmm. Sepse në këtë pikë të lojës nuk e di pse pranojnë të hyjnë ato, mund të hyjnë se ndoshta edhe ju leverdis, por unë unë do kisha thënë nuk do kisha hyrë asnjëherë në pasi ka kaluar gjysma, se çfarë mund të jap, si mund ta paraqes unë veten teme, ose si mund të hyj unë tani aty kur të gjitha janë janë bërë me aleanca, janë bërë të ndara, ndoshta me grupime, ndoshta dhe me fjalë, ndoshta duke. e vetëgjykuar njëri tjetrin për negativitet, për pozitivitet edhe më pak, sepse askush nuk ta thotë një fjalë pozitive, duke të gjuajtur aty ku të dhemb më shumë me fjalë dhe me të gjitha, çfarë kanë të japin këto tani, asnjë gjë s'mund të japin, thjesht do qëndrojnë dhe pak dhe do dalin. E qartë. Mirë, Manjola, për ta mbyllur, ndërkaq kë sheh në finale? Në finale këto banorë që i përmena, unë shof Sternaldon, shof Brikenen, Mirin, Stelin, se di sa banorë katër thash, por tjerë.